përshkallzohen për plasjet politike në Kosovë. Krye Ministri në dëtyr Albin Kurti përdori tonë e mjaftë rënda kunder presidentit Hashim Thaci dhe i bëri thirje që të mose kunder shtoj në masat e ndërmara nga qeveria për të luftuar pandemin koronavirus. Ma dje sfidoj në një përbadje televizive. A është shembul i keqë që, që qytetarët nuk duhet të ndjekin. Sa përsharjet dhe fyret që më bënd duke thirur me zërin që i dridhet por si kalamanë për studio televizive, e kam zgjidhjen. Leta organizojmë një debat televiziv ku dalim në të dy, pra unë kërë ministrin në dëtyr dhe i presidenti jashtë dëtyrës. Një kundrë përgjigje erdi nga kampi i presidentit edhe pse jo drejt për drejt nga Saci. Këshiltari i ti Adil Behramaj me një status në Facebook thekson se Kurti po kërcënon publikisht me arestim kreun e shtetit për plasjet me skrye ministrit në dëtyr dhe presidentit u intensifikuan pas i tha që i kërkoj lidjes demokratikët të Kosovës që të paraciste një kandidat për të udhequr qeverin e re. Kurti i kërkoj me ngulm zjedhjet të reja pas rëzimit të ekzekutivit të ti për kreu i shtetit refuzoj duke thënë se një koalicion tjetër është i mundur koha po të regon që a i kishtet të drejt, pas i arriti dakortësin me aliancën për ardhëmërin e Kosovës dhe listën serbe, LDK pritë të finalizojë sot marveshjen për bashkë qeverisje me nismë socialdemokrate, aliancën Kosova e re dhe minoritetet e tjera jo serbe, krye ministeri ardhë shumë pritë të jetë Avdulla Hoti.